Përshëndetje të nderuar miq, jemi në studion e katrorit, koha është për musafirin në studio, tashmë e dini që gjithmonë në orën 8:30 këtu në studio të katrorit është një musafir. Sot kemi një temë të veçantë dhe një musafir të veçantë. Me mua në studio është profesor doktor Kol Krasniqi. Mirëserdhë profesor. Mirësevgjeta. Temën të cilën do ta diskutojmë sonte së bashku është sa respektohet ligji në Kosovë. Profesor, si po ndjeni këtu në studio të na? Mirë, ju falenderoj shumë. Na do të flasim sonte në përgjithësi për se sa, si funksionon, a funksionon ligji në parim në Kosovë, cilat janë ligjet të cilat po funksionojnë dhe cilat kemi ngjecje. Po, ligjet përgjithësisht në Kosovë funksionojnë dhe ne kemi ligje sipas standardeve të Bashkimit Evropian, për faktin se mes pavarësisë Kosovës gjithmonë kemi pas edhe dhe të ekspert nga Bashkimi Evropian të integrum në komisionet të ndryshme legislative, cilët kanë pas përgjegjësi dhe obligim që të ndikojnë në harmonizimin e standardeve ose të ligjeve tona me ato cilat janë standardet Bashkimit Evropian. Këtë drejtim mund themi se ligjet janë solide, funksionojnë dhe janë konform standardeve bashkohore të Bashkimit Evropian. Mirë po sa ato zbatojnë është diçka tjetër. Prof, pse ka disa ligje të cilat po funksionojnë mirë, kurse disa tjera po ngecin, edhe ato po ngecin kogja si shumë. Ku është këput kjo halkë dhe çka po mungon? Ligjet funksionojnë, po organet për zbatimin e tyre është diçka tjetër. Shqeqan e ligjet janë të njëjta për gjitha institucionet, mirë po shpeshen varen nga mekanizmat për zbatimin atyre regullave ose regullore ose ligjeve në praktikë. Qoftë se kemi personel profesional në gritun dhe me përgjëndësi institucionale, atër kemi dhe mund themi se ato zbatojnë me përpiknin praktik. Qoftë se ka njëherë është masë vërtet se mund të formohet bindja qytetarëve se një ligj ose një administrat ose një segment i caktuar i pushtetit qytetror nuk funksionon, mirë pa jo nuk është pasoj e mungesës ligjit ose ligjit adekuat, po është pasoj e jo profesionalizmit kuadrit i cili është kompetent për zbatimin e të në praktikë. Mirë, keni shiku sot që ka ndodhë me aktualitetin politik në kuvend, kemi pas prap gaz lotësjallës, dhe sa, qka po, qysh po e shif një këtë pun, a është opozita në drejt, a ka drejt një bo këta veprime që përbon, a janë legjitime? Unë faktikisht nuk i kom për cilë punën në kuvendit, mirë po jemi përgjësisht brengusun për fatin e vendit tonë, për faktin se kove të funit kemi një polarizim qëndrimeve, krejtësisht kundër të nësë pozitës dhe opozitës, që që një gjithmonë opozita është në kundërshtim me pozitën pushtet dhe përpiqet gjithmonë me zbatuar rolin e saj kontrolues të pushtetit. Mirë po format e veprimit dhe antagonizmat e tillë, e sidomos përdorimi formave të ndryshme të dhunës në parlament, është shqetësuese dhe natyrisht në kuptimin institucional dhe kombëtar për ne, po jep edhe disa elementet kompromitimit tonë si institucioni përbashkëtetror në arenën ndërkombëtare dhe po ndikon edhe në zhgënjimin natyrisht të opinioneve të ndryshme. Natyrisht se gjitha shtresat e popullsisë kërkojnë ndryshim. Ne i vrejmë si profesor në sajt kontakteve me qytetarë ose studentë se gjithë kërkojnë ndryshim. Shohin se diçka nuk po funksionon këto. Mirë po mënyra ndryshimit të asaj gjendje e cila është problematik ose trajtohet si problematike nga studentë ose opinionet të ndryshme, madje edhe nga strukturat opozitare, mënyra ndryshimit nuk është adekuate. Unë mendoj se nuk është adekuate. Gazi lotësjellës? Gazi lotësjellës, përdorimi i formave tila dhunës, unë e besoj se e ka realizu misionin e vetë, cëllimin e vetë, duhet të në qoftë se më lejohet vetëm nga aspektin këshildhënës për opozitën që të braktisën këto, që është edhe të shikohen alternativa tjera për manifestimin e qëndrimeve të në kritësisht në rrugë demokratike të pikpamjeve të në politike në parlament. E jo në përmes bojkotimit parlamentit ose të punës parlamentit, në përmes ushtrimit formave tila dhunës, cilat pëllojnë pasojat ndryshme, po sensibilizojnë opinionit negative të venit, po i mobilizojnë forcat reakcionare mrenë dhe jashtë Kosovës në drejtim të
pengimit për pjekjeve tona për integrim dhe të atë në bashkimin evropian ose në drejtim të forcimit pushtetit qytetërore, kështu më radhë. Sot bile njëni prej deputetëve opozitar e ka gjujtë kryeministrin me një gotë ujë edhe është arsitu duke thanë që nështa ujë në ftyrë kryeministrin do të akfilë për punën e kushtetutës që përshkelej. Këto janë veprime cilat mendoj që nuk kanë legitimitet. Nuk është kultura një deputetit që të vepron në njërë tilë dhe të atakon në njërë atila. Ekzistojnë mundësi tjera dhe praktika tjera për kundërshtimin e punës kryeministrit. Natyrisht se ka shumë personat pak nocëm, mje po shprejhja saj pak nocëje duhet me kanë rrugë parlamentare dhe në rrugë demokratike, e cila nuk reflekton kuptimin e konfrontimit të elektoratit këtu në dy partive njani me tjetin në opinion. Ne duhet punoj për një harmoni qytetare dhe mobilizim të forcave të ndryshme politike nga segmentet ose partit të ndryshme politike për ardhje demokratike në pushtet. E jo në përmes nxitjes urrëtjeve, konflikteve, sulmeve, atakimeve ose përdorimit dhunës fizike, si në parlament ashtu edhe jashtë parlamentit e kështu më radhë. Mirë po, majoranca a ka të drejtë që të sillet në këtë mënyrë me deputet, duke i përjashtuar nga seanca, duke i larguar me dhunë nga ulësit e tyre? Në këtë çështje vetëm mund të them disa praktika dhe rregulla të punës së parlamenteve disa shteteve evropiane. Gati gjitha parlamentet evropiane kanë para pa mundësinë e largimit deputetit i cili e pengon marrëvajtjen e punës parlamentit, e pengon fillimin e punës parlamentit, ose marrjen e vendimeve në parlament, e pengon mënyrë jo demokratike, kanë mundësi me kërku largimin e tij nga seanca. Për marrjen e imunitetit ose marrjen e mandatit është diçka tjetër. Për largimin e tij nga seanca në qoftë se është problematik në marrëvajtjen e punës parlamentit, kanë mundësi dhe kanë kompetenca. Po thoni që reagimet e opozitës janë të provokume edhe janë legjitime. Shikoni, përgjithsisht janë imponu marrja e masave tila, largimi deputetin ka parlamenti është një prapo është një çështje procedurale. Sa janë zbatuar ato çështje procedurale në largimin e disa deputetëve është diçka tjetër. Mi po parimisht them, qoftë se një deputet e këtë përdorë faktikisht ose nga rrethonat e krijuar në parlament ose nga konfrontimet të ndryshme dhe të politike në parlament, përdorë dhunë fizike ose pengon mbarvajtjen e procesit punës parlamentit, atër naturisht se kryesia parlamentit ka drejt me ndërmarë aktin e tillë veprimit dhe thot largimin e personit konkret i cile pengon mbarvajtjen e punës nga pjesëmarrja më nëshme në seancën e parlament e jo marrjen ose shkarkimin e tij ose marrjen e mandatit të tij nga të deputetit. Çka do të ndodhë se kemi disa paralajmërime ose disa kërcënime ose disa shantazhe që po i bën opozita tash kohëve të fundit duke thënë që do t'i dorëzojnë mandatet e veta politike ose deputet të cilët janë i kanë ulset në parlamentin e Kosovës. Çka ndodh prof në raste kur një deputet ose një grup parlamentar i dorëzon mandatet e veta, çka ndodh me ato ulse? Nëse një deputet e dorëzon, zaventohet me deputetin tjetër të subjektit vet politik. Nëse një subjekt tërhiqet, shumica është parlamentare dhe mund të vazhdojnë të detyrat e veta. Një veprim të tillë është i padëshirueshëm për gjithë ne. Dhe naturisht vetëm kishte me kompromitu autoritetin ton demokratik. Tërhiqja bojkotimi i tillë, tërhiqja komplet e opozitës nga parlament kishte me shkaktu një situatë të eksituese dhe naturisht kishte me ndikuar në formimin ose në dëmtimin e imazhit pozitiv të përpjekjeve tona për ndërtimin e një shteti demokratik. Do të thotë kjo për shikuesin që ta sqarojmë pak më thjesht, nëse AK-ja e cila po thotë që do të tërhiqet nga parlamenti, nëse AK-ja me ulset e veta të cilat i ka fituar në zgjedhjet e fundit parlamentare, largohet nga parlamenti duke e bojkotuar atë ose duke i dorëzuar mandatet e veta, me ato ulse nuk mund të ulet asnjë parti tjetër apo? Jo, se ata janë certifikuar. Nuk e besoj, nuk ka shemoj t'il, po egzistojnë shemoj të ngjajshëm në disa shtetet botës kur një parti e pak naqën me qeverin ose me marrë vajtjen e punës në parlament është tërhiq komplet nga mandatet e veta, mi e pa ato nuk janë zavëncu me subjekt tjerë politik, sëse rezultati i zgjedhjeve dihet. Dihet kush është certifiku dhe kush i ka marrë ato vota.
Në qofë se tërhiqen 7-8 deputet, ata naturisht tërhiqen aty në marjen e vendimeve tjera të parlamentit nuk ishte me ndikun pengimin e tyre. A kena me pas, a mund të kemi pasoja tjera për post kompromitimi që po a përmeni, pasoja tjera legjitime, sepse e dim përvojën që e kemi pas, e kemi pan në Shqipëri, kohën kur Edi Rama është tërhek, si opozit ka qenë në atë kohë, Partia Socialiste është tërhek nga parlamenti dhe e ka bojkotu punën e parlamentit, ligjet e cilat në atë kohë janë prun nga majoranca atëhershme, janë kthyer nga gjykata kushtetuese. Natyrisht në qofë se ka veprime tila, atër marja vendimeve vetëm një anshme nga partia në pushtet jonë jo demokratike. Ta do të me di. Mje po në qofë se tërhiqet vetëm një subjekt politik, dhe egzistojnë subjekte tjera opozitar, atër nuk kompromito dhe nuk zbehet marë vajtja e procesit punës në parlamentin e Kosovës. Në kuptohet, më ndohet ose krejt opozita mu tërhiq që... Qofë se ka tërhiqje komplet të opozitës, atër juridikisht, atër edhe në kuptimin parimorë, po në kuptimin e vlerave dhe sistemeve demokratike, marja vendimeve tila kishte me qenë krejtësisht e një anshme dhe jo demokratike. Qofë se ka tërhiqje komplet të opozitës. Qofë se ka tërhiqje vetëm selektive, një partijë cëla është e pak naqëm dhe me një numër asë vogël deputetve, Qëtër situatë ishte në Shqipëni, pëse ishte një opozitet e fuqishme, e cila dalon të vetëm për disa deputet nga numri përgjishëm i deputetve cilët ishin prezent në Shqipëri. Këtu të ne është diçka tjetër. Në qovë se tërhiqet një parti nga mandatet e veta në parlament, nuk e zbejë dhe nuk ndikon në marjen ose në marvajtjen manda ishme të punës parlamentit. Po natërrisë ndikon në formimin e bindjeve të gabushme për sistemin tonë demokratik. Prof, do të flasim pak edhe për zgjedhjen e fundit të kryetarit ose të presidentit që ka zgjedhur Kuvendi i Kosovës, dhe i kemi disa tash edhe i kemi edhe disa probleme lidhur me sa është në përputhje me kushtetutën, sepse po thonë që zgjedhja e pacollit president ka kriju një presedan dhe tash mund të kemi probleme të natyrës e tillë edhe për zgjedhjen e zotit Hashim Thaçi president të Kosovës. A mendoni që do të bëjnë kushtetuesja një vendim të tillë apo do të jetë gjithçka në rregull? Gjykata kushtetuese është autonome dhe e pavarur në marrjen e vendimit dhe ka për detyrë interpretimin e rregullave kushtetuese në procesin e zgjedhjes presidentit. Për atë sa është pa, zgjedhja presidentit është bërë konform me kërkesave dhe rregullave të cilat janë para pa, do të thotë standardit kushtetues. Gjykata kushtetuese nuk e besoj se udhëhecet nga rasti pacollit. Nuk është hera parë se gjykata kushtetuese e Kosovës ka marrë vendime për shkarkimin e presidentit, ishte edhe një vendime ma përpashën në rastin e presidentit Sejdiu. Mirë po, mas pak të kisha me dasht një praktik të tilë më vazhdu në Kosovë, se se formohet bindja gjithmonë kur vjen pushtet një person i cili dhe tëtë nuk është edhe atë që i preferum për shumicën ose për një subjekt të cila ka ndikim në gjykatën kushtetuese, mund të influencon atë subjekt të tëtë sistem drejtësis për marjen e një vendimit tilë. Mirë po, praktikat e drejta nishme në ka një tregu që... Gjykata kushtetuese zakonisht ka pru një farë vendime që kanë qenë pro disa partive ose një krahu politika, po pajtoni me mund këtë rast? Unë pajtoni plotësisht në ju, përse gjyqtarët e gjykatës kushtetuese janë kandidat partijak, dhe shpesher mund të vrejtojmë ose janë vrejtë, pavarësisht betimeve të në, janë vrejtë ka njëherë dhe influencët e caktume politike. Kjo është vrejtë, jo vetëm nga... Ne, po, jenë vrejtë edhe nga mekanizma tjerë, mirë, po, ne jenë proces në tërtimit një shteti juridik. Ne jenë proces dhe ne duhet të kuptojmë prej 2008-es, hala jenë në fazat e ndryshme të konsolidimit, mundet me shku dhe pak kohë deri sa të funksionan gjithdo gjasi pas ligjit dhe kushtetutës. Ashtë një realitet se jo vetëm gjykatë kushtetuese, po dhe në sisteme tjera ose në institucionet tjera drejtësis mund vrehen ndërhyrjet e ndryshme. Këtë janë konstatuar dhe prej mekanizmeve ndryshme, vendorë dhe ndërkontarë. Ndërhyrjet e ndryshme në sistemin e drejtësis padalim, madje, deri në nivelin e tilë, që ka është gjykatë kushtetuese, ose influencat e ndryshme politike në këto mekanizma, shpesher janë vrejtë. Janë vrejtë, për nuk janë për mashalla që thotë populli, po si do që tjetë, mënoj që a mund të ketë në zgjedhje,
legjitime ose në bazë të ligjit që mos i kemi gjithmonë për plasjet kur zgjedhim president. Gjithmonë kemi të njëjtat probleme dhe a ka në zgjedhje konkrete që mund të ekzistojë brenda ligjit, brenda kushtetutës që mos kemi gjithmonë njëjtat probleme. Zgjedhja kishte më qenë praktikat perëndimore. Zgjedhja presidentit duhet ndryshuar. Presidenti nuk duhet jetë rezultati marrëveshjeve caktuar politike për kandidat caktuar, po presidenti është organi më i lartë reprezentativ i shtetit, i cili ka edhe funksione tjera, është kryekomandant i forcave të armatosur, është shumë çka tjetër. Në këtë drejtim, zgjedhja më e mirë kishte më qenë ndryshimi i këtyre praktikave deri tashmë dhe rregullave të tilla, zgjedhjes presidentit nga parlamenti, mirë po zgjedhja presidentit duhet të jetë nga vota e popullit. Qose kemi një zgjedhje tillë, atë legitimiteti çdo një presidenti kishte më qenë. A lejon kushtetuta jon këtë? Jo, po duhet më ndryshuar. Unë besoj se në interesi edhe demokratik, edhe përpjekjet tona për ndërtim dhe zhvillim demokratik, e imponojnë nevojën jo vetëm kjo çështje, po edhe disa çështje tjera në rregullimin ton kushtetues për më avancu në kuptimin e vlerave demokratike. Po ashtu edhe në Shqipëri e kemi të ngjashme situatën, kur është presidenti në pyetje edhe Edi Rama, edhe zoti president, nuk i ka një fort raportet e mira, edhe të problemet e fundit ka qenë për punën e mandatimit ministrit, i cili ka shku në kushtetuse, edhe presidenti i ka qu kushtetuses pyetje se çka nëse ai nuk e mandaton. Shikoni, të gjitha shtetet cilat e praktikojnë zgjedhjen e presidentit nga parlamenti mund të kenë situata ose mund të kenë do të thotë përplasje të tilla. Edhe në Shqipëri është zgjedhja e presidentit rezultat i marrëveshjeve të ndryshme politike. Dhe në atë situatë marrëveshje të ndryshme politike shpeshherë ose interesat të ndryshme politike shpeshherë ndryshojnë dhe atë vjen deri te konflikti i hapur ose i heshtur i cili manifestohet në mënyra të ndryshme në opinionin vendor ose ndërkombëtar, të raporteve të ndryshme mes presidentit dhe qeverisë. Në interes të eliminimit të në çështjes dhe të reflektimit të punës harmonike të institucioneve tona shtetërore, kishte me qenë mirë një herë për gjithmonë mu praktikës këto praktika dhe presidenti për deri sa është organi qëndror, dhe të suprem, reprezentativ i shtetit, zgjidhet drejt për drejt nga populli e jo të jetë rezultati çfarë do marrëveshje ose negociatave caktuar politike. Demokracia jonë është parlamentare, a do të kishte ndryshuar atë rast edhe sistemi jonë politik, apo vetëm... Jo, nuk ka nevojë për më ndryshu, se ne jemi Republikë Parlamentare, nuk ka nevojë më ndryshu çështje të tjera. Po zgjedhja presidentit po. Vetëm ajo. Okay. Zgjedhja presidentit duhet për më ndryshu, se është kërkesë imperative, natyrisht kjo kërkesë imperative, shikojni, në gjitha shtetet ka zgjedhje të tilla, në shtetet demokratike, ato të cilat kanë traditë demokratike, nuk lejojnë zgjedhjet personi për masave të tilla nacionale, me pushtet aq të lartë publik, e zgjedhjet si rezultat i kompromisit mes intereseve të caktuar të palëve të ndryshme ose të partive të ndryshme politike. Me qenë se ligji duhet me buru nga populli edhe nga nevojat e ti, populli edhe shoqërisë, nëse populli jonë e shef këtë strukturë politike, se çka po bane dhe si po sillet, atëherë si duhet mu sjell populli, profesor? Populli është tetë fisnik, tetë i durushëm, shpeshherë ka falë besimin, mirë po është përgjithësi krejtësisht tjetër e personave cilë të veprojnë nëmen të besimit të popullit, mos me e vendosë komplet personalitetin e tyne një interes zhvillimeve pozitive të popullit vetë. Unë ju falimderoj që ishit pjesë e katrorit, sa të. Andaj të dhe për jush. Miqtë e mi, na këtu do të ndahemi bashkë, ju rrini me First Channel.